Dyshoni apo jo këto janë shifrat të gazetarit Bled Mane, I cili ishte I ftuar në emisionin e mëngjesit Wake-up ku zbuloi se sa fitoi një shpanor të Big Brother VIP. Shifra që ai ka mësuar nga bisedat me banorët, por edhe nga puna e tij. Sipas tij në shifra kryeson Luizi. Lista natyrisht e kryeson Luizelli, statistika tregojnë se ai fiton në muaj rreth 100.000 euro, duke përfshirë kontratat komerciale, imazhi bizneseve të ndryshme, postimet në rrjetet e tij sociale, kontratat me koncertet, natyrisht projektet e tjera filmat. Sa I takon Kiarës nuk ka shitur asnjë parkbreka e kupton? Më thuaj tani ti ke shoqe di ndonjë vajzë që ka bler? Ne nuk jemi në Brazil me 200 milion banor, që 2 milion veta do I blinin këto brek. Efi është një vajzë që prodhon para gati si jori. Në rrjetet sociale ajo di të bëj lek. Efi arrin 12.000 euro. Sa I takon Jorit është një njeri që bën lek pa folur. Jori bën lek në heshtje. Jori vjen nga Italia dhe ndoshta ka përvojë në modeling dhe çështje komerciale. Ka raste që muaj mund t'i ketë vajtur 20.000 euro. Ronaldo është më aktiv I aktivëve. Nuk toleron, nuk bën tangëllëqe, lufton me ironi debate, meme dhe me reklamat. E dashuron lekun dhe ja ka vënë qëllim vetes. Ai ka uli dhe ngritje, por në muaj mund të fitojë 20 milion lekë të vjetra. Maestro po ashtu është goxha aktiv. Ka goxha ftesa, ndryshe nga Luizi ka çmime më të pranueshme, sepse Luizi me mik mund t'aftosh në një koncert e merë rreth. 15-20-30.000 euro, maestro mund t'aftosh me 5 deri në 7 milion lekë të vjetra. Pra me maestro flet komunikon nuk ka bariera. Pastaj ditë këndoj, këngë popullore dhe klasike, është aktor. Maestro e mbyll me gati 15 deri në 17.000 euro, u shpreh gazetari Bled Mane.